fejohet Linda Rej, ja super unaza me të cilën i propozoi biznesmeni. Vetëm pak ditë më parë, Linda bëri publike në media lidhjen e saj të dashurisë me djalin e një biznesmeni me banim në Zvicër. Ajo shprehej se është e dashuruar marrëzisht dhe e lumtur krah djalit në fjalë. Lidhja tyre është bërë më serioze mbrëm, kur i dashuri saj i ka propozuar fejes. Linda ka publikuar në Instagram videon ku tregon unazën e shtrenjtë. Zyrtarisht e fejuar, shkruan ajo. Urime Linda.